Përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Global Conversation. E ftuar ajo për sot është Marine Le Pen, presidenti e sigurisë kombëtare të Francës. Të të flasim për Europën dhe veçanërisht për zgjedhjet europiane që do të zhvillohen në fund të muajit. Do të jemi bashkë 20 minuta në një intervistë pa ndërprerje. A shpresoni ta tikaloni 25% e jashtëzakonshëm që keni pasur në vitin 2014? Situata politike në Francë është pak më ndryshe tani. Ka edhe një parti më shumë, En Marche. Por mbi të gjitha, ajo që dua të bëj është të dalë para, për dy arsye. Së pari për një arsye evropiane. Unë dua që të jem pjesë e një grupi shumë të madh, që mbron kombet dhe kundërshton bashkimin evropian, për të cilin besojmë se ka dështuar dhe falimentuar. Por edhe për një arsye kombëtare. Mendoj se është absolutisht thelbësore që Emmanuel Macron të mundet në zgjedhjet e ndërmjetme, në mënyrë që të dërgohet një mesazh që ai nuk mund të vazhdojë pjesën e dytë të mandatit të tij siç filloi të parin. Marsh me Modem është pak përpara jush në sondazhe. Akoma mendoni se mund t'ia dilni më mirë se ata? Po, kështu besoj. Por një gjë e sigurt tashmë është se ne jemi partia numër 1 në Francë, sepse siç e theksuat me të drejtë, lista e En Marche është në të vërtetë një koalicion me Modem dhe Agir. Dhe më lejoni të them, pjesë e republikanëve gjithashtu, sepse zoti Zipe dhe zoti Raffarin, të gjithë të cilët nuk janë të panjohur si udhëheqës republikan, tashmë kanë thënë se do të mbështesin listën En Marche. E megjithatë, unë mendoj se do të jemi në vend të parë të zgjedhjeve evropiane, sepse ne simbolizojmë shpresën për Evropën. Njerëzit kanë mbetur pa shpresë nga kjo Evropë, nga ky bashkim evropian që funksionon si burg, me shantazhet dhe kërcënimet e tij. Dhe rezultatet e tij janë shumë të dobta. Ndërsa duhet ndërtuar një Evropë tjetër. Për të shpëtuar Evropën, duhet të largohemi nga bashkimi evropian. Por së pari, a mund të na zbuloni disa nga angazhimet tuaja parazgjedhore? Programi juaj nuk është shpallur ende zyrtarisht, por a mund të na tregoni për tre pikat më të rëndësishme të programit tuaj këtu në Euronews? Tre pikat e rëndësishme kanë të bëjnë me rivendosjen e mbrojtjes. Së pari mbrojtja e kombeve. Keqja e Schengenit është e qartë. Është urgjente të rimarrim kontrollin e kufive tanë. Mund të parashikonim një strukturë të tipit Frontex, nga roje ndërkombëtare detare, të cilët mund të ndërhynin vetëm me kërkesën e shteteve që përballen me probleme të migracionit masiv. Por padyshim, duhet të rimarrim kontrollin e kufive tanë. Së dyti, duhet të ndalojmë konkurrencën e padrejtë ndërkombëtare. Kjo do të thotë, mallrat që nuk lejohen të kultivohen ose të prodhohen në Bashkimin Evropian, nuk duhen importuar në Bashkimin Evropian. Duhet ta shmangim konkurrencën e padrejtë ndërkombëtare. Dhe në një fazë të tretë, duhet të ndalojmë të gjitha marrëveshjet e tregtisë së lirë, sepse këto marrëveshje përfaqësojnë modelin anti-ekologjik në të gjithë tërsinë e tij. Na duhet të miratojmë politika të përqendruara në vend, bazuar në përafërsinë me prodhimin, sepse kjo do të mbrojë territoret dhe planetin tonë në përgjithësi. Ka shumë çështje të tjera, por këto janë më të rëndësishmet. Il y en aurait beaucoup d'autres, des sujets, mais ceux-là sont essentiels. Le të rikthehemi pikës së fundit. A nuk mendoni se Europa e Bashkuar është më e fortë në tregtinë ndërkombëtare në përballje me bloqe si Kina apo Shtetet e Bashkuara? Se do të jemi më pak të fuqishëm, të shpërndarë në për 27 kombe sovrane, 28 që së shpeti do të bëhen 27? Më vjen keq, por këtë teori tashmë na e kanë ofruar. Kjo është filozofia e pranuar për 25 vitet e fundit. Bashkimi Evropian si një strukturë mbikombëtare, vetëm sa është dobësuar, e thëmë butësisht. Eurozona është rajoni me nivelin më të dobët të rritjes në botë. Ka patur deindustrializim masiv në vendet tona, rritje të papunësisë, rritje të varfërisë, modele shëndetësore që përkeqësohen për shkak të importeve masive. Prandaj kjo teori nuk vlen. Nga ana tjetër, nëse kombet bashkëpunojnë sepse e vendosin vetë dhe nuk detyrohen kundër interesave të tyre, por sepse duan, sepse e shohin me vlerë të bëjnë plane, sigurisht që ky nuk është vizioni ynë. Ky është Airbus në fakt. Është arian dhe funksionon. Në rregull, por pa politikën e përbashkët bujqësore, nuk mendoj se bujqësia franceze mund të mbijetojë. Më falni, por kam mbijetuar në shekuj pa politikën e përbashkët bujqësore. Po, por modeli i sotëm ekonomik është shumë i ndryshëm. Pandimën europiane për fermerët francez, 9 miliard euro, 7 miliard ndihma të drejtpërdrejta, bujqësia franceze nuk mund të mbijetonte. Po, por këto para nuk bëhen në një bodrum të BE-s. Zoti Juncker nuk ka makineri që printon para. Këto para vijnë nga xhepat francez. Në fakt, ne kemi dhënë.
edhe europianët gjithashtu. Ne të gjithë kontribuojmë edhe marrim. Të gjithë kontribuojnë dhe ne marrim. Ka nga ata që kontribuojnë shumë më tepër se sa marrin. Në varësi të gjendjes së tyre ekonomike. Mirë, po ky është rasti vetëm për Francën. Ky është parimi i solidaritetit. Kështu mendoni? Ne kemi paguar 100 miliard euro neto gjatë 20 viteve. Shifrat janë të padiskutueshme. Ka mënyra të ndryshme për llogaritjen e tarifave doganore. Ne kemi paguar 100 miliard euro neto gjatë 20 viteve. Si rezultat, me të drejtë, do të marrim një pjesë të vogël të asaj që kemi paguar. Tani, objektivisht, shikoni nga afër rezultatet e politikës së përbashkët bujqësore, në lidhje me objektivat e saj, dhe pastaj, më tregoni nëse fermerët francezë duhet të festojnë, sepse ajo që shohun është zhdukja e fermave familjare si model. Shoh që fermerët po futen në një konkurrencë të padrejtë me prodhuesit dhe nuk i plotësojnë standardet që duhen ndjekur. Shoh dhe që mbrojtja që ekzistonte për qumshtin dhe kuotat e sheqerit gradualisht po zhduket. Prandaj nuk mund të themi që sot politika e përbashkët bujqësore po përmbush misionin e saj, duke patur parasysh që norma do të ulet me 5%. Edhe kjo është ajo çfarë ju bëri të shprehni zemërimin tuaj në panajirin bujqësor të Parisit. Dhe mirë bëra. Po thoni që kemi nevojë për Europën, domethënë. Bëhet fjalë për paratë tona. Kështu siç kanë ardhur punët, politika e përbashkët bujqësore tregon se si funksionon bujqësia evropiane. Është e qartë që jam kundër saj kur dëgjoj që do të marrin edhe më pak se sa kemi marrë, duke i vendosur fermerët në një pozitë të vështirë, ku ata nuk janë më në gjendje të jetojnë me mundin e tyre. Ne duam të përfitojmë maksimumin nga paratë që i japim Bashkimit Evropian, ose të japim më pak, por ne nuk mund ta lëmë ashtu si tani. Kjo është e pamundur. Le të flasim për një pyetje shumë të rëndësishme. Çfarë ndodh pas zgjedhjeve europiane? Doni të krijoni një grup më të madh nga se po përpiqeshit të krijonit në vitin 2014 dhe përfundimisht e krijuat në vitin 2015. Me rritjen e lëvizjeve nacionaliste në Europë, a shpresoni për një grup më të madh? Tashmë po dëgjoni të rinj si Vox për shembull. E kemi diskutuar me të gjithë, me Matteo Salvinin. Sigurisht, tashmë ai është në grupin tuaj. Pikërisht. Kërkuam që Matteo Salvini të udhëtonte në përkryet qytete evropiane për të munduar të gjejë aleat të rinj. Do të rrisim norma tona. Kjo është e sigurt, por sigurisht që duam të zgjerohemi. Dhe nuk po e fshehim. Ne kemi një ambicie apo ëndër shumë më të madhe në çdo rast për të ndërtuar një grup shumë të madh të atyre që duan të mbrojnë kombet. Ku mund të kemi një pjesë të madhe të partive evropiane, ndoshta FDD-n dhe NL-n. Kjo do të ishte vërtet interesante. ENL, ça c'est vrai que ce serait vraiment quelque chose de très pertinent. Por, a nuk ju shqetëson devijimi antidemokratik i disa prej aleatëve tuaj të mundshëm? Për shembull, Vox, i cili është i ri në skenën politike, bëri një paraqitje të konsiderueshme në zgjedhjet rajonale të Andaluzisë. Është një parti që merr pozicione shumë seksiste, të cilat duan të ndryshojnë ligjet për dhunën ndaj grave, që dëshiron të ndalojë abortin, fondin për abortet. Si kryetare e partisë dhe si grua, cili është mendimi juaj për të pasur aleatë të tillë? Vox u nda nga Partia Popullore. Ata nuk janë ekstremistë të vjetër, por vijnë nga ndarja e Partisë Popullore. Askush nuk shqetësohej kur këto ide diskutoheshin në Partinë Popullore. Kështu që, përsëri, ju e kuptoni që ne i shohim gjërat me një pikpamje ideologjike. Sidoqoftë, jam sovraniste, jam demokrate. Pra të gjithë në anën e tyre. Pikërisht. Por ju, doni të jeni akoma antare e të njëjtit grup? Më vjen keq, por mendoj se i takon popullit spanjoll të vendosë për veten. Dhe nëse Vox ka arritur sukses spektakolar elektoral, mund të jetë sepse ajo që shprej i përgjigjet shqetësimeve të popullit spanjoll. Unë nuk ndërhyj në çështjet spanjolle dhe ky mendoj se është problemi me Bashkimin Evropian, i cili dëshiron të imponojë një model të vetëm për vendet që më vjen keq që ua kujtoj, janë të ndryshme, kanë kultura të ndryshme, kanë histori të ndryshme. Ne sigurisht që kemi një kulturë të përbashkët evropiane, por të gjithë kemi karakteristikat tona, identitetin ton, ndonjëherë edhe një identitet ekonomik, pikat e forcës, pikat e dobësisë. Dhe shumë mirë që e kemi, sepse ne themi të bashkuar në diversitet. Por më thoni, ku është diversiteti i sotëm në një bashkim evropian që duan të hanë të gjithë nga e njëjta pjatë? Bashkimi evropian ose jo, a nuk mendoni se duhet të ketë një themel të përbashkët të të drejtave që respektohen?
Këtë po e thoni ju, ky është mendimi juaj si evropiane, por unë nuk kam parë asgjë të ato që po propozohen. Jo, ky është mendimi një qytetari demokratik dhe besoj që dhe ju jeni demokrate. Unë nuk kam parë asgjë nga ato çka ka thënë apo ka bërë Vox, që më bëjnë të mendoj se janë antifeministe kështu më radhë. E kanë në program. Çfarë kanë në program? Fakti që duan të risjellin ligjin për mbrojtjen e grave dhe dhunën ndaj tyre është pjesë e programit të tyre. Jo, çfarë do thotë risjellja? Të bëhen modifikime për të pasur më pak mbrojtje. Nëse i pyesni ata, do t'ju tregojnë jo për këtë e atë arsye. Ne mendojmë se ligji është i strukturuar dobët dhe kështu me radhë. Nuk e besojmë as për një sekond kur reporterët më bëjnë pyetje si kjo, sepse e kuptoj çdo herë që realiteti është shumë ndryshe. Nuk është mendimi një gazetari. Kemi lexuar programin e tyre, kemi shkruar për ta dhe i kemi takuar. Shumë bukur, por gjithsesi spanjollët kjo i kënaq. Një pakicë e vogël po. Gjithsesi, na tregoni pak për këtë aleancën evropiane të kombeve. Ju nuk e doni më Bashkimin Evropian, të paktën jo në formën e tij të tanishme. Çfarë është aleanca evropiane e kombeve? Është e thjeshtë. Nëse ju pëlqen, ngatrojmë gjithmonë Evropën dhe Bashkimin Evropian. Kur flasim për Bashkimin Evropian, flasim për Evropën. Unë i veçoj plotësisht të dy. E zëm si kur ata më thonë ti je kundër aviacionit. Jo, unë e mbështes aviacionin. Mendoj se është një shpikje e shkëlqyer njerëzore, por unë jam kundër linjave ajrore. Bashkimi Evropian është linja ajrore. Unë nuk dua të ndryshoj linjën ajrore. Unë dua një organizatë evropiane. Unë dua që kombet të bien dakord për fusha të caktuara. Jo të gjitha mbulojnë nga Bashkimi Evropian sot dhe jo në rrethanat aktuale. Unë nuk dua që një komitet të ndërmarrë veprime mbi legjislacionin, i cili përbëhet nga njerëz që nuk zgjidhen dhe nuk i përgjigjen askujt dhe që si rrjedhoi nuk kanë vullnet të mbrojnë veçanërisht interesat e Francës. Prandaj, komisioni duhet jetë vetëm një sekretariat teknik, jo një organ i fuqishëm që është bërë me kalimin e kohës, sepse ka fuqi që nuk duhet i ketë. Unë mendoj se për një gamë të tërë çështjesh, na kanë munguar revolucionet e mëdha të shekullit të 21. Bashkimi Evropian na ka bërë të humbasim. Inteligjenca artificiale, zero nga Bashkimi Evropian. Mbrojtje për kompanitë tona kombëtare, për kompanitë tona evropiane, kompanitë e Bashkimit Evropian kundër zbatimit të ligjit amerikan ndër kufitar, zero. Por për inteligjencën artificiale ka subvencione. Gjithsesi të mos merremi me detajet. Është pa efektshme. Është harxhimi kot i parave tona. Jo, po bëhen hulumtime të përparuara. Pra do të veprojmë më mirë në të ardhmen? Dëgjoni, mos më thoni këtë. Kur sot jemi një koloni digjitale e Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. 20 vjet më parë, Evropa ishte në pararojë të teknologjisë digjitale me Nokia dhe me një numër ndërmarrjesh të tjera shumë të mëdha. Ne ishim para të gjithëve dhe në 20 vjet Bashkimi Evropian humbi avantazhin tonë, sepse ishte i përfshirë në gjëra që nuk ishim puna e tij, por nuk u mor me ato që duhej. A mendoni se Franca mund të konkurrojë e vetme me Kinën ose Shtetet e Bashkuara? Franca e vetme ka arritur të krijojë gjigant botror, dhe që atëherë, këta gjigant global janë shembur njëri pas tjetrit. Pra po, unë mendoj se Franca mund të bëjë këtë vetë, por kjo nuk është çështja. Franca mund të bëjë këtë vetë, por mendoj se Franca duhet të jetë në gjendje ta bëjë me Italinë, Hungarinë, Austrinë, Polonin, me vendet që duan të përmbushin sfidën dhe të vazhdojnë bizneset e tyre, për të ruetur sovranitetin e tyre dhe për të mbrojtur vendin e tyre nga problemi aktuali i migracionit masiv. U befasova pak që nuk e përmendët si një nga pikat kryesore të programit tuaj. Në fakt po, fola për Schengenin, ku fitë janë thelbësor. Po politika e koordinuar dhe konstruktive europiane e imigracionit, nuk besonit e ka jo? A duhet që se cili të kujdeset vetëm për vetën e ti? Jo, por nuk do t'ju them pse nuk e besoj, sepse ju doni që unë t'i besoj Komisionit Evropian luftën kundër emigracionit. Komisioni Evropian është në favor të emigracionit, duke thënë se e kemi nevoj për çdo rast. Ne kemi nevoj për imigrim për të shpëtuar pensionet tona. Kemi nevoj për imigrim për të luftuar rënjen e niveleve të lindjes. Ka shtete sovrane që e besojnë këtë, si Gjermania. Mirë, por kjo është sovrane. Nuk besoj se Komisioni Evropian po u thot shteteve evropiane që të marrin imigrantët që të paguajnë pensionet e tyre. Por nëse gjermanët vendosin të mirpresin 1 milion emigrant, ky është problemi i tyre. Por ka një normë më të lartë se Franca. Nuk ka të bëjë me emigracionin. Më vjen keq, por të lutem mos i ngatroni gjërat. Mendoj se ka vende si Kanadaja që kanë migrim përzjellës, bazuar në diploma dhe nivele arsimi që po shkojnë mjaft mirë.
Bukur, por kjo është zgjidhja e tyre. Le të shohim se çfarë ndodh, sepse në Gjermani besoj se po i sakrifikojnë dhe se zonja Merkel, pasi ka mirëpritur 1 milion emigrant, tani po shtrëngon rripin. Por gjëja për të ardhur keq është se kur zonja Merkel sjell 1 milion njerëz, sa qindra mijëra prej tyre përfundojnë më vonë në Francë dhe kjo përbën një problem për mua. Shikoni, nëse çdo vend mban përgjegjësi për politikën e vet të emigracionit, jemi në rregull. Por për të deleguar misionin rregullator në Komisionin Evropian që është në favor të emigracionit, jo. Ideja e një policie kufitare europiane, Frontex, a mendoni se këtë lloj organizatash mund të luajë një rol? Pse jo? Por përsëri, vetëm nëse ato vijnë nga mbrojtja që secili vend ofron në kufit e vet dhe në administrimin e politikës së vet të emigracionit. Nesër le të themi se Greqia përballet me një fluks masiv emigrantësh dhe mbron kufit e saj dhe thret Frontexin. Ashtu si Mali i kërkoi ndihmë ushtrisë franceze kur kishte probleme, pse jo? Por çfarë është Frontex sot? Është një palë mikpritëse për emigrantët. Frontex nuk është për të parandaluar emigracionin. Frontex nuk kthen emigrantë të paligjshëm në vendin e tyre. Nuk i ka panie dhe nuk i kthen ato në portin e nisjes. Është si një tryezë recepcioni. Menaxhon qendrat e emigrantëve dhe i organizon të gjithë. Frontex nuk i përmbush objektivat e tij dhe nuk kryen detyrat që unë do të doja. Në rregull, le të flasim pak më shumë për politikën ndërkombëtare, për marrëdhëniet tuaja ndërkombëtare. E dim që ju jeni shumë afërt me Steve Bannon, të cilin e keni takuar. Ai ka krijuar një fondacion të quajtur Lëvizja, të cilit keni zgjedhur të mos i bashkoheni. Pse? Lëvizja dëshiron të bashkojë grupet dhe partitë nacionaliste populiste europiane dhe të organizojë një demonstrim të madh përpara zgjedhjeve europiane. Do të shkoni? Jo, ne nuk kemi thënë që nuk do të shkojmë. Jo, po ju pyes, pse nuk jeni pjesë e lëvizjes kur disa parti janë? Realiteti është që po presim që dikush të përcaktojë formën dhe gjerësinë e kësaj baze. Jam dakord me idenë një lëvizje ku ekspertët italian, francez dhe austriak mund të diskutojnë çështje, të ulen dhe të ndajnë përvoja. Dhe nuk ju shqetëson që prapa kësaj qëndron një amerikan? Jo, sepse nuk është lëvizje evropiane, është një lëvizje globale. Ne duhet të flasim me rusët, duhet të flasim me amerikanët. Së shpejti do të shihni që ne jemi në fund të logjikës së globalizmit total, dhe unë jam e lumtur për këtë. Por në botën e nesërme, duhet të mendojmë për tregtinë ndërkombëtare. A do të vazhdojmë tregtinë e lirë, apo do të zbatojmë shkëmbim të drejtë ashtu siç dëshirojmë? A do të çojmë kthimin e zgjuar të proteksionizmit ashtu siç dëshirojmë, apo do të vazhdojmë me rregullim të plotë? Të gjitha këto janë gjëra që duhet të diskutojmë në një nivel global. Pra do të shkoni në demonstratë që është pallur para zgjedhjeve europiane. Çdo mundësi dhe çdo vend për të diskutuar të gjitha këto gjëra së bashku. Natyrisht se më duken interesante dhe të rëndësishme. Shkurtimisht, zonja Le Pen, nuk kemi shumë kohë. Ju folët për Rusinë. Tashmë keni mjaft marrëdhënie të ngushta me Rusinë, apo jo? Unë kam marrëdhënie të mira me Shtetet e Bashkuara dhe Rusinë, në fakt. Jo, zonja Banu, nuk është Shtetet e Bashkuara. Jo, por është këshilltari Donald Trumpit. Jo, më. Besoj se nuk është më nga të pëlqyerit. Jo, nuk jam e sigurt për këtë. Kini kujdes se çfarë thoni. Ju e dini që tani me lajmet e rreme mund të kushtoni vëmendje atyre që thoni. Këtu në Euronews përpiqemi të shmangemi. Ka marrëdhënie shumë të mira me Shtetet e Bashkuara, me Rusinë dhe Indinë. Dhe me qëra fjala, ka marrëdhënie të mira me Kinën, sepse mendoj se ky është roli i Francës. Pse po e vendosni të tretin në listën tuaj zotin Mariani, i cili është shumë afër rusëve? Jo, e vendosa zotin Mariani atje sepse ai është themeluesi i La Droite Populaire. Ai është larguar nga republikanët për vitesh. Ky është bashkëpunimi që unë kërkoja. Ai ka shumë kontakte me rusët. Po, ai ka marrëdhënie shumë të mira me rusët dhe kjo është shumë e mirë. E kam thënë tashmë që ka njerëz në listën time që kanë marrëdhënie shumë të mira me Shtetet e Bashkuara. Dhe kështu është. Dhe aq më mirë, sepse Franca ka një vend të veçantë në botë dhe duhet të mbajë atë zë të veçantë dhe të jetë forcë balancuese. Është kjo botë shumë polare që unë dua ta shoh të dalë përsëri në pa dhe kjo besoj se është thelpsore. Pyetja që dua t'ju bëj, a do të kandidoni përsëri për presidentin në Francë në zgjedhjet e vitit 2022? Në fakt nuk ja kam iden. Really? Po. A nuk doni t'ja merrni hakun zotit Macron? Nuk shtyhem nga hakmarrja. Nuk shikoj kur nga e kaluara. Preferoj të shikoj të ardhmen.
Kur të vi koha, antarët e Partisë së Sigurisë Kombëtare do të vendosin se kush është më i miri për të paraqitur idetë tona. Nëse jam unë, do ta bëj. Nëse nuk jam unë, u le të tjerëve me shumë kënaqësi. Kush mund të ishte? Nuk e di as se kush mund të jetë kandidat. Unë dua vetëm që të fitojmë, pavarësisht se kush na sjell këtë fitore. Unë dua që të fitojmë sepse mendoj se gjërat po shkojnë aq keq në vendin tim, saqë vendi im po dobësohet çdo ditë dhe ka nevojë urgjente për ndryshim drejtimi. Que notre pays va mal, qu'il s'affaiblit et qu'il faut urgemment changer de direction. D'accord. Faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit ju.